Παλιά το ρικότα. Ε, δεν με. Τα βιέν. Με μια. Με λίγο λιμόνι. Σε κοπτώ και τώρα. Το ταπλωμός. Το πάσχε το ταπλωμός. Με κακιά. Μπουρκά. Δούτα. Ρε, σε δέσαι τι έχει τρεγκού ρετσέτα. Σε νούκ με έβερσε, καθόν μου κρεφερμένει αυτό και έχει ντουστού. Στη κουζίνια. Αυτό. Για να ζουάρ τα τουέρα και να μην γίνει σώτμα. Αθού. Αθού θε. Αθού θε. Ήκανε μπάνια. Πόπρα πω, καλύτερο να εξπηρέντσουμε και είσαι ερωτάρε. Πόπρα πω, παντίν. Είναι τσουέ, αμ τσου δόμπα. Πάμε τι και θέλουν να πάει, μόνο τι και θέλουν βαλίρι και το βίον βιπούνοτ. Εδώ ήταν και η Καστάλα, που ήρθαμε το ζάνα τη Καστάλα. Ούρι καν φων το ήγιν πού. Εδώ λέει πορεία στέα. Στα τσούι τη κοντρεπούτα. Πάσα σκίσα ασνή, το λέει καπέντρια. Για αυτόν τα κουζινιέρι δε στο. Κουζινιέρι δε στο. Σε ρωτ φάρε με. Στο τζουτσόβετη. Ε, θα σπουδίσει η ζουμουά. Στριώσει τα φάρε με. Στριώσει τα φάρε με. Στριώσει τα φάρε με. Po ja çili më që një fjalë kaçi ku më bëj. Bën mirë ti shoj këtë gjë. Pastaj gatisim ne po. Mam sa? Ma jep dhe mua pak. I ka thën Bucko ca gjëra. Me të mëshëm, ata të vërejnë. Kjo ishte gestim të prodhuesion. Me spiu shumë lënë. Mi u than se çfarë bën. Valeri më loj me këtë? Ti. Po, se un jam thonë një flori. Të duka shumë. Sa i pa fyrë. Ka su flori mua këtë gest me ikë me kontrollu se çfarë bën Valeri. Kjo ishte mendimi aty. Do të thënë të duash të punosh në këtë ferm, do të thotë që je... Ka që dikush... Konja dikujt. Gjo, gjithësësi, sot ju la pushim gjithë. A, falendir, shpo, se pos në mos nga linë dhe e do punonim, fakt. O, shtë të rëgjo ajo, pas ta që thute. Mos respekti, ba. Kjo është hipokrizi. I ku që uvet në mëgjesi, si bërin gjitha, në letën e lejtë që këtë pushim. A i shtë një hipokrit. Se e merë për hipokriziti, për shumë nuk e merë për... Nuk është hipokriziti se smerve, a i është. Se qimpi dërish pa bëha si gjësat? Dërish pa bëha si gjësat? Në të bëjtë, për dhe në ndimosh, në ndimone. Kush ka dërshirë, unë të bëjtë në i drek në jo. Edhe për të ka. Zhita në stupë në gjësit. Për njësi me ndonë, të bëjtë pjëtë janë të... Jo e logikshme. Nëse kështu do funksionon në shtetë. Unë do bëhesha. Ka lo ke shtetë. Jo, shumë koncept. Ti mendon se është funksionon në një ferm që është punon vetëm një onë. Ai po i bën vet. Po pra, po duket normale kjo gjë. Mi ka, edhe un po ti isha kur e fermere. Si bëhet? Ai kisha menduar brenda vetes time që inti do ju lej pushim tash jo. Ka një arsye tjetër se bëhet. Ka një arsye tjetër se bëhet. Ti isha hipokrit tash. Ka një arsye tjetër se bëhet. Arsyeja është PR për veten vet. Po. Ka shumë e thënë. Ndoria puna tregu. Ndoria bash me juve. Jo, është po vetë edhe trishti. Po thoshte që mund të bëj sepse nuk funksionon koncept, në teori nuk funksionon kështu. Një komunitet nuk funksionon kështu. Me ditë pushim mirë ka bërë primit që ata. Po jo me cileta se nuk funksionon. Jo, nuk funksionon kështu. Unë pushim do bëj në fazë që dje para i thash Florit që para se të bëte Valeri kur e fermer. Thash unë nesër do bëj pushim. Një ditë pushim time. Të bëjmë gjithë pushim nga ferma. I bie që ta mbyllim fare këtë gjën edhe mos funksionoj si gjë tjetër. Po jo, o cil, shiko, të gjithë... Zot me pasi me faqin, dhe me pa... Po, shiko se qa vjen mbrapa. Se një ditë pushim, e disa të kushton në ditët e tjera pastaj, sepse të kushton sepse unë them që e disi është puna, unë s'du me punu, diri sa të maroj Valeri, kështu do thot tjetëri, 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 dhe bjo kolaps. Nuk bëjmë asë dhe gjëje. A i ka për me lejnë agajt, që ka për me lejnë agajt, a i ka diskutuar me agajnë ta. Si ka kjo? Po të shërën si ka. A të shërën si ka. A të shërën Po, ka marrë lejë ati, a i pa lejë ati nuk bënë asgjë në privit. Qërë thua, më? Po, jo, më që lejë ati, e ka lejë agaj, më zëpunu në. Ti bënë direktivat këtu brënda, ja, janë personale. A i e tha që dje, që unë do i këtë pjes në plevit, në agaj, në plani që ka. Në pjes dhe një pjes të s'keni shku në punë. Jo, e kemi lejë nga agaj, atëri, se pas kemi nga Valeri. Agaj sa bëna pjeri... Ta shi edhe pisa të Florit me lejnë agajt në erë, nësë nuk në erë të në pa lejnë agajt. Cila të Florit? Pisa që në sullit Florit për shëmbull. Po s'ka lidhje pisa me me punë. Zërë së porosi, pisa me agajt. Krye fermeri pra ne vendoset që të ketë strategjin e vetë personale për barbajtën e punëve. Jo të sot merëni, ju se më do një si bëmërës. Që se agaj jep dhe këto direktive dhe e kotë sa është krye fermeri. Jo, se besoj. Pastaj ato janë dëshira që ne shprehim, si sola unë thonjë, si që ka sjellë këtë pica, si që ka bë një gjë tjetër. Drozbë, drozbë.
Un kam bë dhe kërkesa të tjera që si ka bë Agaj. Nuk i gjet mi ideja. Po thoni më shqyr për imi çik çeci. Po jo me cilëra se nuk ka lidhje, shqyr ça. Shpatulla ka opinionin e vetme? Ç'është shpatulla është në kanë. Pastaj ka dhe diçka tjetër. Kenet gati një javë ca pa kryefermer. Dhe ke bër punët, i ke ndarë në mënyrë si e ke menduar. Në qovë se vjen dhe thot Valeri që do rini pushim, do të thot që ti po bën qa ke bë këtë javën që ka kalu. Do i ndash punët si të doj kokra qefit, se nuk besoj se ti do rrisë, ti kur thuj që do futem guzhin. Mund në ndimoni, mos atë gjëva unë. Mund në ndimoni, më mirë thuj o vlad. Qa këtë është në ndimosh në ndimoni? Mund në ndimoni. Të kjo është budali. Me dorën tate të ngrohtë. A më shta zemën. Me dorën zemën dhe bëja. A i shtu e bukafën të rikësho. Darda ka bishin mrapa. Po, mrapa e ka. Plus ka dhe ti që ka tjetë. Por që kemë prajnë do shtoj dhe PR-in. Dhe shumë i lodhë. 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 Kam një muj ditë që shkoj për ditë. Bravo, kjo është. Unë do mësh edhe para ditën dhe mas ditën. 31 ditë mes. 31 ditë. 32. Sa 31 ditë? 32. Dhe 2 ditë nuk kam qenë se kam qenë kryefermere. Po kjo nuk më bën mua se më la Valeri pushim. E kam zgjedhur me pushim para ditës. Kjo është gratska. Kjo është tjetër. E zgjedhur jo se më dha më la. Dhe unë do bëj një gjë tjetër siç kam bërë gjithë ditët e tjera. Kaq. Po jo të diun për faleminderit Valerit apo gjithkujt kush do të ishte këtu brenda. Se nuk na 32 ditë nuk më ka majt asnjëri këtu brenda përveç vetes time. Me gjithë punët e me gjithë gjërat që kam bërë këtu brenda dhe gjithë secilin nga ne këtu. Kështu që është shumë koncept i gabuar. Pastaj kur vendoset një drejtues, vendoset për një arsye, siç është vendos Flori, Mariana, unë, Bucko e kush do vi mas Valerit. Që mos i shikoni gjërat kaq si përfaqësore. Bardhezi. Bëhemi naiv. Apo hajti bim shkurt. Të si në lagje këtu. Nëse do t'ishtë a i këtu, në fakt. Hyme jo, da t'eshtë për një diskutim me dhe Valere. Se sështë po kam frin nga Valere. O, Reno. O, le të gja. Si shta bona? Pastaj të marrë është një person atje, edhe ti thua shë lëllë gjëra shë i ka thëna i. Dhe ajo nuk... Ska personaliteta ishtë interior, nuk është dhe mbi gjitha personale, është me kap gjithë e cilën me e thonë, ti zdi me knu, ti aktore dobo, ti arkitekte e dobo, ti e kështu, ti e shu. E ka goditët qunin në i gjë që nuk e meriton. Të shëmë të... Seriozisht, apo? Po seriozisht, më seriozisht, në shkove me bë punë të mija, jo për Valerë. E dhe si vikohë në punë fare, pa duhet i qikë shu, duhet lojë. Jo, e ka zak... E erdi me lotë në sy mua, ua, bravo, vlaj, jo, të të nesë më nga përmondi vlajnë. A i të vret ditën që janë natën. Nesë, nesë, më të qoni ka që pejë, të kështë. Nuk është unë thjesht, po themë që e kisha vetëm unë kisha vetëm që mos më saqim kaq të thellë. Po, jemi këtu. Sa ti erdhi natë, do të bënte një gjë që ndodhen këtu në pesha plan, me pjesë të kryefermerit, po këto të tjera. Jo, të tjera, aty ashtu është. Të tjera aty. Edhe ai vazhdoi gjatë gjithë kohës mbrapa. Sa isha tu pas trubajkat, nuk e di bëm mirë. Ke lan këta, nuk e kemi më tepër, më që ka kasaruar. Pastaj u shova se ishim në diskutim. Edhe më thot ndërkohë thot shko shpejt thot të mjele lopën, ne kemi përgjigje. Tash shpejt mu. Shpejt mu shko shpejt të mjele lopën. I them mos pa përmend vllajën etj etj. Nuk di me gatu. Ne po, s'u ke fare shumë atë tjetër. Po ballafaqu. Unë nga që jam. Si po të ndalë pas bisedës më atë tjetër. Po, intereson, tu është kështu. Ne ta marrim kuadrin, për shembull, po. Ne kuadrin e kryefermerit. Po e trajtoj se të sjell të bëhet ai. Apo jo, Dini? Nuk është të bëjnë lajë. Si? Nuk është të bëjnë lajë dhe ti. Duke se kem të bëjnë lojë une? Një si më thotë guzhinjerë se zdi me gatu. Njerë më tha ata zdi me bëjnë gjëtë tjetë përves guzhinës, më rapa më thotë zdi me gatu as i gja. Se kërët dhe të gjiva që qeshë. Një që vjen që isha të kref lune, më thotë ke lënë pak bajk, aty shko ka për shpejt. Kur erdhe nga ferma, të dëgjoj të qeshja pa. Isha të qesht me vetën time. E ka të mbartur të buqë, e ka të mbartur. Qa loj është kjo? I gjenë njëta në gjukur. Loj. Për nda të pyta, mëse kene bërë për loj. Jo, më jo. Se kur erdhe nga ferma, të dëgjoj të dëgjoj të qesh. Jo, s'ka pare loj. Isha zuar tërkon. Po isha tuar me qesh me së rrë. Dë qaj për i Valeri të në. Unë erdhe në tuk cyf të maci. Maci undava nga Valeri, kërgovaj muzikë, kam cy. Poli cik që leta, poli se vetëm të du të gjithë. Po flasë, flasë, mirë pasë. Po poli gjithë.